Vatra në Kapërcyell të Shekujve është libri më i ri me tematikë historike, shkruar nga dhëtari John Buchaj, ish kryetari i shoqërisë Vatra, por i ndar nga jeta një vit më parë. Në libër përfshihen dokumente dhe dorëshkrime që lidhen me periudha historike, mes të cilave trajtohet edhe çështja çame. Marrë një periudhë 7-vjeçare nga 2010 në 2017 që autori i librit ka qenë kryetar i Vatrës dhe janë analizu shkrimet e ti, analizat, intervistat që ka dhënë të ndryshme dhe janë përqendru në çështjet ku Vatra ka nisë të interesohet dhe të luftoj fort për çështjen kombëtare çame. Gjithë ky arkiv i madh ka vlerë dhe kontribut shumë planësh. Ai mund t'i jap miell për bukë punës studimore të historianëve dhe ky është një prej le të themi kontributeve kryesore që u ngjej te ky libër. Mbasi do të gjejmë aty patjetër mes dokumentave përgjigjen e shumë prej pyetjeve që për mungesë informacioni nuk e kemi pasur deri më sot. Por gjithashtu i shërben padyshim brezave për të kuptuar dhe ndriçuar punën dhe përpjekjet e vatranëve në dobi të shqiptarëve kudo janë përqendruar, në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni kryesisht, por edhe më tej, për hapin e tyre kudo. Bëhet fjalë për një pjesë të historisë të Vatrës. Kuptohet që Vatra është shoqata më e madhe panshqiptare që ndodhet në Amerikë dhe që është më se një shekullore. Dhe John Buchaj, një autor nga Shqipëria, nga Meliskaja si origjinë, në përmjet një kalvari vujtjesh si gjithë shqiptarë që kanë emigru, vendoset në Amerikë dhe atje për disa vitesh, rreth 30 vite, drejton shoqatën Vatra, derisa ndron jetë në vitin që kaloi nga Covid. Në këtë libër përcillet ka shumë dokumenta, të cilat flasin për veprimtarinë e shoqatës Vatra, kryesisht në drejtim të çështjes shqiptare. John Buchaj njëhet në punën e tij të virtytshme si adhetar i spikatur në komunitetin shqiptar të Amerikës.